Pse Sali Berisha po sulmon ambasadoren Yuri Kim? Ngjela tregon gabimin e madh që po bën ish kryeministri. Avokati Spartak Ngjela e cilësoi nismë foltorja si legale e nënvizon se deklarata e Sali Berishës ndaj ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë të gabuara. Duhet të kemi parasysh se këtu përplaset interesi amerikan me atë rus në Ballkanin Perëndimor dhe sidomos në Shqipëri. Ndërsa këtu kemi një lëvizje anti-amerikane, po të dalësh kundër ambasadores ke dalë kundër Amerikës. Legjislacioni kushtetues i Amerikës e konsideron ambasadorin si përfaqësues. E di Saliu që ka goditur presidentin kur godet ambasadoren? Me siguri e di, e para, e dyta, nuk mund të pranoj dot Shqipëria lëvizje anti-amerikane. Soros që përmend ai janë budalliqe. Berisha është non grata me familjen për korrupsion. Pse po e sulmon ambasadoren? Të gjitha që thash unë janë fakte, Saliu është non grata me të gjithë familjen. Si i shmangeni kësaj nga analiza, ambasadori doli dhe tha që nis pastrimi parave nga të korruptuarit. Kemi një kushtetut që mezi është marrë. Të gjithë deputetët, ministra, kryeministra do të kalojnë vetting, janë të skeduara të gjitha. Do a marrin një për një. Kam dëgjuar politikën e lartë amerikane që ka thënë, do ju akthem shqiptarve, edhe këtë e besoj. Si që nga ambasadoria një njeri thjesht i popullit, e dyta, cili ambasador amerikan ka shkuar mirë me Berishën, asnjë. Këtu jemi për interesin shqiptar, jo për atë të Saliut, jemi të kërcënuar nga Serbia dhe vetëm forca amerikane na mbron. Mua nuk më duhet çfarë kanë bërë apo jo. Dua cila është interesi shqiptar sot, bashkëpunimi i ngushtë me Amerikën. Ç'është kjo lëvizje, pse e bën? Çfarë kërkon? Ja kanë bërë të qartë që non grata e kanë nxjerrë Amerika, politika shqiptare në funksion të interesit të saj është mbështetur te Amerika. Kini parasysh një gjë, ka një ligj ekstradimi Shqipëria me Amerikën që është futur në parlament. Nuk e kanë nënshkruar asnjë shtet përveç Shqipërisë. Një politikan nëse shkel ligjet amerikane ekstradohet. Berisha i shpallur non grata nga dash, apo e shfrytëzon këtë situatë për të përfituar apo zbutur këtë non grata? Si do e bëj me lëvizje, e njihni ligjin amerikan për non grata? Nëse dash nxjerr non grata, ke një afat ligjor që këtë akt juridik duhet ta hedhësh në një gjykatë federale amerikane. Saliu e humbi afatin e çoi në Francë. Ligji thotë se në rast se të interesuarit nuk e atakojnë përpara afatit, akti merr fund të prerë. E pas kësaj, ligji thotë që personi që nuk e ka atakuar dhe akti merr fuqi të prerë konsiderohet se ka marrë fajsin. Pse nuk e atakoj, e tha Basha. Kur më vun përpara provat, s'kisha që të bëja. Ai konsiderohet si pas ligjit që ka pranuar fajsin. Çpun kanë shqiptarët me fatin e Saliut?